Ta shi kanë met në 10 vetë. 10 vetë. Po ku ishit? Ku festuat? Në katën tjetër. Në katën tjetër. Po. Dhe shumë e të ngrënë, me të pirë. Po, me gjitha, me gjitha, me lektuar. Me lektuar, jo. Me e bo, na kemi shef, se kemi pas kryqinin tepër të mirë, e kemi shef me i po ato shokës janë, se ashtë mirë kemi pas shku sa s'ko. Edhe kemi, e bojmë gjdo vjetë, ta kemi në përmohon të aku si punëtorë. Ke nostalgji për atë ko? Ke nostalgji për atë ko? Nostalgji, ke kujtime shumë të bukra. Po, shumë bukra, shumë bukra. Po kemi qenë si të njoj familje, si të njoj familje. Familja jote me qa mbaje tani? Ta shi, unë jam me Gjipla, kurse fëmini të këtoj kam Gjermani, e në Greqi, e kanë e kanë. Ti ke vizituar ndo njërë ndej? Po jam vizituar, po... Fmit, i ke shkuar ndo njërë ti vetë në Gjermani ose në Greqi? Po, në Gjermani kam qanë vjetën e si vjetë do përja se bilete. Ka qefi që kështë jetosh ndej? A që jam bukuria, jam knash se kam lje ma shumë. A ke qefi jetosh ndej? Po, a në shkim më mësi, ta shkim nase një të vjetër, do hikim këpishat, si thot, këpishat. Ja, ja, kur ta ke shkruar zoti, pa mëra, ti do ta shiosh, deri sa të mundesh. Po me këj e këtu, vetëm me bashorte? Me bashorte. Po këshu në fëmi tjetër ose një përmbesa, ke këtu? Jo, asë një se kam to, të gjithë kanë hikë. Me qa flet me ata, me Skype, me WhatsApp, me qa komunikon? Po, po, folim shumë herë. Klisni. E diti nga kamarej mërë në qyteti Rubikut, pëse qëtë Rubik? Pse quhet Rubik? Pse ka këtë emër? Rubik? Po. Arshqitje, ka emër në rshqitje, mali, e më një quhet Rubik.